Shkoj, shkoj, shkoj! Span nash Kastravec, span nash Kastravec. Hajde, hajde, shkoj, shkoj, shkoj! Qep, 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 qep. Hajde, spanash! Mirdita, Mirdita. sa ki spanaqe? Spanaqi është 2 euro. Sa kila? Zotria, ki leje ti? Qysh leje? Leja ki? Leja s'kam be spanaq e Kastravec. Sa deshte? S'po më intereson mu spanaqi, po po të pyes a ki leje. Qysh vëlla leje? Unë as di me vozit, as kum pas kerr kur. Çfarë leje po s'do? Hajde spanash, hajde, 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 shkoj, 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 shkoj. Mirdita, usta. Mirdita. A u lodh? Jo, jo. A keni mish? A pse se ka mish? Veç fal. A keni të lopës? Ka të lopës, ka të mshtjerës, ka edhe të viçit ki, tazë është. A është origjinal? Origjinal e ki, që ke veçur të bëj beqë o predje. E suxhuk shpis a keni? Edhe suxhuk shpis ka edhe këta pramë mush, vallaj, be, be po të bëj. Shumë tazë e ki. E, tru a keni? Qysh? Tru. Tru? Po de tru. Me pasën e tru, s'sha pa kasap. Ja i garë po bëna?